Eivon Banesës së ti tritoli zbardhe dëshmia e policit të krimeve në Shkodër. Gjatë natës, Shkodra është rënditur nga një shpërthim e lënd plasëse. Si pas informacioneve policore, ngjarja ka ndodhur në orët e parë të mëngjesit, saktësisht rreth orës 3:10 në lagjen Tepe Shkodër. Lënda plasëse është vendosur në derën e banesës private të oficerit të policisë Wilson Zhuri, cili është polic krimesh në zonën e Pultit në Dukagjin. Nga shpërthimi pati vetëm dëme materiale, ndërsa nga kamerat e sigurisë janë dalluar dy persona që afrohen me motor dhe vendosin lëndën plasëse. Në dëshminë e tij, Zhuri thotë se nuk ka pasur konflikte personale me askënd, por dyshimet janë tek detyra e tij. Zona e Pultit është një prej zonave me kultivimin më të madh të lëndëve narkotike. Ky është një rast i përsëritur ku punonjësit e policisë kërcënohen me lëndë plasëse për shkak të detyrës.